Të nderuar shikues të Klan Kosovës dhe ju miqtë e Infomagazinës, mirë se po takohemi sërish në një edicion të ri me informacione të shumta të cilat e kanë karakterizuar ditën e sotme. Do të njihim fillimisht më kryesorat. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Anders Fogh Rasmussen deklaroi sot se për Kosovën dhe rajonin kanë ardhur koha e mundësive. Ai nuk tha se FSK-ja do të bëhet ushtri e Kosovës, ndërkohë shkurja e saj në veri varet nga zbatimi i marrëveshjes së Brukselit. Presidenti i Kosovës Atifete Jaga tha sot se vendimi për ta shpallur 3 nëntorin ditë të zgjedhjeve e mori në bazë të kushtetutës e jo indikuar nga Beogradi. Ajo sot vizitoi komunën e Shtercës dhe lutej qytetarët e Kosovës të dalin në votime. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se ligji për amnesti do të jetë i barabartë për të gjithë qytetarët e Kosovës pa dallim, pavarësisht kundërshtimeve, shefi i ekzekutivit është i bindur se ky projekt ligj do të kalojë nesër në Kuvendin e Kosovës. Presidenti i Kosovës Atifete Jaga ka vizituar sot komunën e banuar me serb Shtercën, me që rast ka folur edhe për vendimin e saj për ta shpallur 3 nëntorin si datë të zgjedhjeve lokale. Ai tha se nuk është ndikuar nga askush për ta marrur këtë vendim, por është bazuar në të drejtën të cilën ja garanton Kushtetuta e Kosovës. Ndërkohë, komuna e Shtercës e banuar me serb ka vendosur që ta respektojë presidentën duke hekur nga hyrja ndërtesës së komunës flamurin e Serbisë. Ta ndjekim historinë e Besnik Tahirit. Vizitat në për qytetet e Kosovës nuk i ka të shpeshta, por presidenti i Kosovës Atifete Jaga të mërkurën vizitoi Shtrpcën. Nga qyteza udhëhequr prej Bratislav Nikolić e para shtetit ftoi të gjithë serbët, sidomos ata në veri, të dalin në zgjedhjet e 3 nëntorit. Këtë datë të përfolur shumë, ajo tha se nuk e zgjodhi sipas dëshirës së Serbisë. Shpallja datës mbajtjes së zgjedhjeve komunale të tërë territorin e Republikës së Kosovës është konform Kushtetutës dhe ligjit të Republikës së Kosovës dhe siç e dini si është afatet kushtetuese fillojnë nga data prej 15 gushtit deri me datën 15 dhjetor dhe të gjitha veprimet janë bërë konform Kushtetutës dhe ligjit. Sa i përket projekt ligjit për amnisti, presidentja nuk preferoi të flasë shumë, meqense tha se ende nuk e ka parë. Nga ana tjetër, kryetari i Shtrpcës Bratislav Nikolić shmoi vizitën e Jagës duke shtuar se po punohet në zhvillimin ekonomik të komunës së tij. Presidentja e quajti këtë komunë si shembull të integrimit të serbëve në shtetin e Kosovës. E mbase duke e ditur se Jaga do ta lëvdoj, Nikolić vendosi ta heqë flamurin e Serbisë nga ndërtesa e komunës, ku valon gjatë gjithë kohës. Sot qeveria ka mbajtur mbledhjen e saj të radhës, një mbledhje tradicionalisht e cila organizohet të mërkurën, ndërkohë kryeministri i Kosovës ka folur për ligjin e amnestisë, i cili sipas tij do të jetë i barabartë për të gjithë qytetarët e Kosovës, si në jug ashtu edhe në veri të Mitrovicës. Ka shprehur bindjen, me gjithë kundërshtimin, ka shprehur bindjen se nesër në Kuvendin e Kosovës ky ligj do të kalojë në lexim të parë. Kosova tashmë është orientuar në binarët e integrimeve evropiane. E kjo, sipas kryeministrit Hashim Thaçi, është siguruar me nisjen e negociatave për marrëveshjen e stabilizim asocimit. Për të arritur këtë objektiv, shefi i ekzekutivit premtoi se do të punojë edhe vetë maksimalisht. Ne edhe në kuptimin gjeografik edhe historik kemi qenë jemi dhe do të jemi pjesë e Evropës, do të punojmë maksimalisht që ky proces të përshpejtohet dhe hapi parë konkret është edhe marrëveshja për stabilizim, asocim, që definitivisht shtetin e Kosovës e fut në binar të sigurt për të ardhmen evropiane. Një proces ky i njëjtë sikur për gjitha vendet tjera të rajonit, ne shprehum besimin e plot se do të kryejmë gjitha obligimet që dalin nga ky proces. Thaçi në mbledhjen e qeverisë foli edhe për një marrëveshje tjetër. Ai falenderoi deputetët e Kuvendit të Kosovës që ratifikuan ujdinë e arritur në Bruksel, pasi me këtë mbështetje dhanë mesazh të qartë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. Ai paralajmëroi diçka për të njëjtën me anë të cilit të gjithë qytetarët do të trajtohen në mënyrë të barabartë. Nesër do të kemi gjithashtu edhe prezantimin e projektligjit në Parlamentin e Kosovës, projektligjit për amnistin, që do të jetë për gjithë territorin e Republikës së Kosovës dhe trajtim për gjithë qytetarët e Kosovës në mënyrë të barabartë, jo në bazë etnike apo rajonale. Në mbledhjen e qeverisë, Thaçi ka uruar popullin kroat për antarësim në Bashkimin Evropian, si dhe mbajtjen e zgjedhjeve të lira në Shqipëri.
Ndërkohë, projekt ligji për amnestinë është zhvilluar një debat i madh këtu në Kosovë, por sidomos tek të burgosurët të cilët po kërkojnë të drejta më të mëdha nga ky projekt ligj. Prandaj dhjetra qytetarë, familjarë të burgosurëve, kanë protestuar para kuvendet të Kosovës dhe para Ministrisë së Drejtësisë për të kërkuar plotësimin e projekt ligji për amnesti, i cili pritet të votohet nesër në Parlamentin e Kosovës. Në emër të protestuesve, avokati Esat Gutaj ka kërkuar që ky ligj të jetë gjithëpërfshirës, por edhe duke u bazuar në karakterin human që ka amnistia. Gutaj tha se protestues të tjerë janë takuar me Ministrin e Drejtësisë Haridin Kuqi, nga i cili thanë se kanë marrë premtimin se do të kërkohet në parlament plotësim dhe se të njëjtit duhet të takohen edhe me deputetët që janë pjesë e Komisionit për Legjislacion dhe do të armiqësohen që ky ligj në mënyrë që të gjithë të burgosurit të mund të përfitojnë. Pa u zhvendosur nga drejtësia, kalojmë në një lajm tjetër i cili ka të bëjë me rastin Kleçka, i cili po shkon drejt fundit. Fjala përfundimtare do të jetë në shtator, ku edhe pritet vendimi i trupit gjykues për lirimin ose jo të akuzuarve Fatmir Limaj dhe bashkëluftëtarëve të tij. Ndërsa deri me 18 korrekt pritet të përfundojë administrimi i provave për këtë rast. Sot është mbajtur seanca e radhës kur është paraportë të dëshmojë dëshmitari propozuar nga mbrojtja e të akuzuarit Naser Krasniqi. Mirë po, dëshmitarët e propozuar në momentin e fundit janë tërhequr pasi e kanë konsideruar se nuk ka nevojë për dëshmitar të tjerë. Gjatë kësaj seance, prokurori i rastit Mauricio Salustro ka propozuar që të angazhohet një ekspert për të analizuar raportet e gjendjen psiqike të dëshmitarit e mbrojtur Agim Zogaj, i njohur si dëshmitari eks të bërë nga Spitali i Prishtinës edhe ai i Prizrenit. Mirë po, kjo është kundërshtuar nga mbrojtja pasi ekziston ai i vjetri dhe se ato raporte janë konsideruar si sekrete dhe ata nuk mund të bëjnë analizat atyre raporteve dhe këtyre që të bëshin tash. Kthehemi në Prishtinë në një vizitë mjaft të rëndësishme e cila është realizuar sot në Kosovë, ku sekretari i përgjithshëm i NATO-s Andres Fogh Rasmussen ka qëndruar në një vizitë në Prishtinë, ka folur për FSK-n, por edhe për shtrirjen e saj, për shkuarjen e saj në veriun e Kosovës. Kjo gjë sipas tij mund të ndodhë vetëm atëherë nëse zbatohet marrëveshja e arritur në Bruksel. Ta ndjekim historinë e Shkodran Gajrakut. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Andres Fogh Rasmussen, është i bindur se për Kosovën dhe rajonin kanë ardhur ditë të mira. Gjatë vizitës së tij në Prishtinë, ai tha se procesi i pajtimit dhe dialogut është rruga më e mirë drejt Bashkimit Evropian. Kjo është kohë e mundësive të mëdha për Kosovën dhe këtë rajon. Për këtë, inkurajoj liderët dhe njerëzit nga komunitetet që të vazhdojnë shtegun e pajtimit dhe dialogut, pasi që ky është shtegu në drejtim të prosperitetit afatgjatë. E kjo është arsyeja që unë mirëpres marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës dhe mirëpres bashkëpunimin që do të vendoset me qëllim të implementimit. Megjithatë, Danizi potencoj se KFOR-i në Kosovë ka dështuar që të ofrojë liri të plotë lëvizjes, me që ende janë të pranishëm pengesat në veri. Mandati jonë është që të ofrojmë liri të lëvizjes për të gjithë njerëzit. Ne e dim gjithashtu se ka pasur disa pengesa dhe ende ka të tilla. Por ne ja lëm këtë komandantit ushtarak në teren që të bëj vlerësimet dhe të merr vendimet se si dhe kur ata do të marrin iniciativën e nevojshme për të siguruar lirinë e plotë të lëvizjes. Mendoj se kjo është me rëndësi që të merret çdo hap dhe secili të kontribuojë ruajtjes së mjedisit të qetë dhe të sigurt. Sekretari i NATO-s nuk deklaroi nëse FSK-ja do të bëhet ushtri. Ai vetëm shtoi se pritjet e tij janë që ajo, edhe me tutje, të kryejë misionin ashtu siç e ka deri më tani. Por, a ka gjasë FSK-ja të kryejë shërbime të kërkim shpëtimit edhe në veri? Të gjitha hapat në atë drejtim do të ndërmerren duke marrë parasysh plotësisht implementimin e marrëveshjes politike në mes të Beogradit e Prishtinës dhe kjo nuk është punë parësore e NATO-s dhe KFOR-it. Ndryshe, kriju i qeverisë e Kosovës Hashim Thaçi tha se suksesi i Kosovës është edhe suksesi i NATO-s, ndërsa shtoi se qeveria drejtuar nga ai do të ndërmerrte të gjitha hapat për të ofruar një jetë më të mirë. U rikthyem në studio me një mysafir tepër të veçantë, e cila vjen nga ushtria amerikane, është togere me gradë, vjen nga ushtria amerikane, është me mision në Kosovë. Momentalisht po qëndron në Bonstill, ndërkohë që bëhet fjalë për vajzën nga Livoqi i Gjilanit, Zënjushen Yll Kacana. Si jeni? Mirë, faleminderit. Jo, mirë. Shumë mirë. Faleminderit për ftesë. Ju prezantova si ushtarake, po imazhi jot nuk po më përngjan fort. Jo. Ku është uniforma? Uniformën se kam veshur për momentin. Por ju e do një herë tjetër e veshi. Mirë shumë, do të ftojmë edhe me uniformë, por kësaj radhe kemi ftuar kështu për shkak se fillimisht të prezantova si vajza nga Livoqi i poshtën e Gjilanit, një vajzë e cila e ka lënë vendlindjen e vet qysh në moshën 10 vjeçare. Ashtu është.
Po, kam lanë kur jam ka 10 vjeçare dhe kemi shku me familje në Amerikë dhe kam hi Reserves Officers Training Corps, si që kam të regu ma heret, për 4 vite dhe ashtu edhe në fakultet për 4 vite, e së bashku jam ba 10 vite që jam të trajnu për rrjetë ushtrijës. Momentalisht, cila është pozita që ju keni, cili është misioni që... Jam unë First Lieutenant, kjo si Shqip është Tugere Cana. Puna juaj është? Puna eme unë jam të me thonë ushtare e Amerikës dhe në varet ku shkoj në botë dhe misioni normal ndryshon, por unë e kam qef me thirë vetën gjyqysh si humanitare që një person që ka dëshirë të përmisoj shtetin për pace, për gjëra kështu. Në video që e kemi parë një në mesin e shumë aktivitete humanitare, kemi parë edhe një pikërisht në fshatin tuaj në Livoj, që është një aksion humanitar që keni ndihmuar familje, në zënë se si ka qenë puna? Po, vërtet u kanë, kur isha të punuar në këfar, do koleget mija ushtarë që janë kanë, e kanë morë një iniciativ me ndihmu shkollës teme, sepse une kam qenë studente atë. Po, me të cilë po i shumë tash momentalisht edhe në ekran? Po, dhe e kanë pa morë këtë iniciativ dhe kanë dërgu shumë gjëra shkollës në Livat që kam shkone, kanë që topa, tesha, atëherë u kanë dimër, lapsa, çanta, papuqe, e kjo kanë një prej reshtër majori i imi që ka morë këtë iniciativ dhe unë jam aty të përkthy ka pak, por ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, fëmijët janë kanë shumë falemnderues për këtë dhe ashtu u kanë mësuesi i njëjtë, mësuesi që kam pas 4 vite, më ka pa me tesha uniforme, e shef ma heret, shumë i ka ardhë mirë, shumë. Është interesant me të po ty me uniform, një themen që ndoshta mi po në bazë të imazhet nuk përshtatet shumë me uniforma në ushtarake. Pse vendoset më ba me të rrëgu drejt, janë 2 faktore pse une me kanë dhënë këtë inspirim më ba ushtare, sidomos ushtrisë më të fuqishme në botë. E para u kanë turi këtu në Kosovë, e kanë parë ushtarë këtu në Kosovë dhe më kanë dogë sikur superheroj. Mu më kanë dogë dhe kam dashtë më kanë si ata kër isha e re. Kush kanë qenë ata ushtarë? Kanë qenë prej Amerikës, jenë kanë në Stenkovec, Macedoni, dhe ashtu nga për Kosovë dhe me kanë hecur në shkollë, kër isha e vogël me hecur në shkollë, me mësoshin alfabetin, dhe unë i këshësha, i shikojsha dhe i adhurojsha, kisha dëshirë më kanë këta, kisha dëshirë unë më kanë aj njeri që në të mënë të koj tjetër si hec në shkollë dhe me jepshin në qokolada, me kojtojt, i kanë Snickers, dhe unë kisha dëshirë me këthi me jabak kështu një fëmijës tjetër. Dhe ju arretët dëshirën, me realizu dëshirën tuaj? E këm realizu dhe sen shumë i mirë, shumë me realizu ëndrën tuaj është s'ka ma Si ndodhe që ju jeni me mision në Kosovë? Nuk keni momentalisht pushime që... Jo, ka ndodhur kur jam kanë të përgatit për me shku dikant tjetër, ka morë trajnim advancim masi e kryt atë dhe 2 muaj pastaj e ka marrë një email prej është komanda në Gjermani, Evropës, që thotë që kam shku në Kosovë. Dhe vërtet, kur e kam pa emailën për herë, se kam besu, me ndova që është hajgare, e tani e vërtetova si është vërtet si po vinë Kosovë dhe u kanë knasi shumë. Ishte hera e parë që ju kthejni mas lufte? Jo, kam qenë kë jam kanë shumë eri 15 vjeqare në Kosovë, por kjo, kur jam këthy, kanë ndryshu shumë e më ka ardhë shumë mirë. Si gjetët Kosovën? Më ka pritë shumë mirë, njerës më kanë pritë shumë mirë, më ka përqy shumë, edhe më përqenë gjithmonë. Po, Amerikanëve që që duket këj vend, ushtarë, po vlasë ushtarëve të cilët janë në mision? Shumë, një gjë që shumë i pëlqenë është afërsia njerëzve këtu në Kosovë, tradita shqiptarëve, si sjellim, këta që janë, dhe me thamë, musafir në Kosovë, dhe mas shumë ti aqë falimderues që janë njerëz këtu në Kosovë, për shka ka ndodhë, dhe me thamë, nuk e kanë harru situatën në Kosovë, dhe falimderimi është diçka shumë që na si ushtarë e vlerësojmë shumë falimderimin, me na falimderu dikush për punën tonë. Gjatë puna e Amerikanëve në Kosovë dhe këfurit nuk ka përfundu, ju merrni me trajnime të ndryshme këtu në Kosovë. Cila është puna që e bani ju në këtë aspekt? Jo personalisht. Une jam kanë si këshilltare, do me tonë analiste për politikë, analiste parashikim në situatën në Kosovë,
Dhe që si e dini ju si është mandata e KFOR-it, po unë jam marrë shumë me trajnim të FSK-jes dhe shumë me dalë me komuniku me njerëz jashta bandstilit, por më shumë të, domethënë, analiste jam kanë. Si parashikues Situatën e Kosovës. Që po përmendni, si është ardhmja e Kosovës ose si ndodhet aktualisht Kosova në aspektin e sigurisë? Unë falë? Si është, ju po thoni që merrni me analiza, me parashikime se si mund të zhvillohen ngjarjet, si mund të ecin ato, po më intereson si është situata në Kosovë në aspektin e sigurisë, si ju e vlerësoni? Aspektin e sigurisë, për momentin nuk kisha preferuar të hi shumë detaja, por do me thonë ka pas shumë përmirësim, shumë arritje, por nevojitet do me thonë ligj më shumë, do me thonë rregulla që përcjelljen dhe shumë gjëra tjera që nevojitin përmirësim Kosovë në aspektin të ushtrisë, të ligjit, milicive e kështu. Në ndërkohë kam pa fotografi gjatë trajnimit juaj që keni pas me FSK-s. Çka e keni mësuar ushtarët e FSK-s? Atë ditë kur jam kanone në Gjilan, batalionin e Gjilanit, kemi folë për më shumë kemi trajnu dhe me thonë hartat si lexohen, në ushtri, tereni, inteligenca fush BT-jës dhe gjëra kështu. Si une e marri dhe me thonë specialitet temin, unë këta e kom trajnu. Si janë ushtarët, pjesëtarët e FSK-s, se realisht ende nuk kemi një ushtri të Kosovës, po kemi një fortë sigurisë Kosovës. Ku është niveli i tyre nëse krahasoj me nivelin e ushtarëve të NATO-s? Unë vërtet nuk kam pas shumë takime me FSK-n, por ato unë që kam parë vetë, mendoj që janë shumë këta të rinjt janë shumë të zgjuar dhe janë shumë kurioz për të mësuar, për të përmirësuar vendin dhe vërtet duhem krejt më kanë krenar për FSK-n e Kosovës dhe unë shumë jam falemnderuese se kam pas një shans për mu taku me FSK-jen. Ndërkohë ju një takuar dhe me presidentin e Kosovës? Po e kam parë në Prishtinë, po. Si është takimi me të? Kanë shumë mirë, me ka shumë mirë me njoftu, po më shumë sepse është femën dhe diçka që jam di shumë mirë kër e kam taku. Normalisht se ju keni një vlerësim të mirë edhe për aktivitetin e jogën edhe për pjesëtarët e FSK-s, po më intereson ndoshta si është perceptimi i ushtrisë amerikane, çka si ata e shohin FSK-n të ardhmen? Si cili person në ushtri dhe me thonë ka mendimet të veta, por përgjithësi është një mendim që i respektojnë FSK-n shumë dhe kanë dëshirë me përmirësu vendin dhe me thonë sigurimin Kosovë. Jo, një shqiptare këtu me uniformë, me emblemë të Amerikës, si po kalon këtu në Kosovë? Që sa ku? Shumë u kanë një eksperiencë që kur nuk e harroj, kam dalë në për Kosovë dhe ka pas njerëz që vërtet ju kanë dalur, kur më kanë pa femën shqiptare në ushtrinë amerikane. A jeni vetëm apo ka dhe tjerë? Vërtet nuk e di këtë, ndoshta ka, është një ushtri e madhe. E madhe është, nuk e di. Nuk e di, por unë në Kosovë shumë më kanë thënë si jam kanë e para këto dhe vërtet një eksperiencë shumë e mirë dhe nuk kam marrë kur. Qysh sillen njerëzit kur shohin kur kanë pa ty për shembull? Reagimi ka qenë shumë pozitiv, arsim shumë njerëz ju ndi krenar kur me kanë pa dhe me kanë dhënë shumë vullnet për të më rrinë karierën teme kur isha këtë rinjën këtu në Kosovë dhe aq shumë me kanë përkra dhe ju një aq mirë kur me kanë pa mu me uniformë këtu në Kosovë. Dhe karriera juaj nuk do të përfundoj, do të vazhdoj, ndoshta keni... Do të vazhdoj, po. Nëse shpejti pritet të graduoni me sadi në një pozitë? Një vit, më mërmenja një vit bona kapitene dhe ndoshta kthehem Kosovë me punu apet atëherë dhe shpresoj që shimi. Patjetër. Dhe një vit, ku do të kalosh një vit? Prej kësaj kuhe, do të qëndrosh ende në Kosovë, do të shkosh dikun? Kjo pyetje shumë e mirë, vërtet nuk e di, ndoshta shkoj në një vend tjetër, por momentalisht nuk e di. Keni pas në plan të shkoni edhe në Afganistan. Si ndodhi që ju nuk shkuat? Sepse kam ardhur në Kosovë, si e përfundova trajnimin, prioritet kem ma shumë për Kosovë, sepse të me thonë e di gjuhën shqip, kulturën e kuptoj, kam pasion për do me thonë për vendin Kosovë dhe me kanë selektu
të shërbej në Kosovë. Por sigurisht do të shkoj edhe vende tjera e me morë ma shumë eksperiencë dhe shpresoj që të kthena në Kosovë dhe të bëj ndryshime më të mëdha. Jo vetëm një projekt për shkollën time, por ndoshta ndonjë sen më të madh. Çfarë ndryshime të mëdha? Kam shumë plane në Arsim, shumë kam plane për me përmirësu Kosovën. Vërtet janë ndryshe shumë, por sot të mos parasysh që shqiptarët janë shumë optimistë, ata konsiderojnë që s'ka nevojë kurrë gjë më ndryshuar në Kosovë, Kosova është mirë. Qysh po duket ty? Shqiptarët unë sa kom pas takime me shumë janë optimiste, e kuptojnë situatën, e kanë kuptu shumë, kanë pas vështirësi gjatë luftës, do të thonë kanë kujtime prej luftës. Mu, personalisht, Kosova është një vend që unë e dua shumë, dhe kur nuk mundet Kosova mu dog vendi keq për mu, edhe pse jetë jashtë. Por me hi, për shka dhe më thamë përmisimin e Kosovës, muna me hi gjatë, se nevojitet shumë sene që do të mu përmisu këto. Ekonomia, ligji dhe shumë sene tjera. Po do që s'po respektuat ligjin në Kosovë? Si? Ligji s'po respektuat, s'po të pysë për ta se ndoshta është një kompetencë që ti nuk shton. Okej, na po marrëm vesh qysh ti e Kosovën, po më interesant çka mendojnë amerikanët, çka ata qysh e shohin Kosovën, sepse raportet që i kanë kosovarët me amerikanë dijen, po nuk e dim qysh amerikanët... Po, amerikanët, unë nuk mëna me folë përgjithësi me reprezentu krejt amerikanë e çka mendojnë ata prej Kosovës. Unë mëna me thënë prej eksperiencës teme, jo vetëm pëlqy, po kanë respekt për njerëz Kosovë, kanë dëshirë me ndihmu krejt dhe kosovarëve, kusha që është minoriteti i Kosovës dhe shqiptarët, është, do me thonë, është një qëllim që kanë dëshirë me arrit një vend Kosovë që ka paqe. Kjo është mandata e ushtarëve dhe ne si ushtarë e kena shumë me disciplinë, kemi disciplinën dhe atë e kena dhe me thane parashikomi paqen në Kosovë e si me arrit paqen. A është arritur ose në çfarë niveli është paqja në Kosovë? A mund të jemi në varet në Kosovë paqja, në varet për vendet? Vendet, dhe me thane, po në varet, dhe me thane Veriu shumë ndryshëm prej tjires. Keni qenë në Veri? Po, kam qenë. Si të zhdukur Veriu në raport me pjesë tjera të Kosovës? Shumë është ndryshë atje, por... Sepse na kem pak mundësi me shku në atë pjesë, kështu që ti e ki fatin me po atë pjesë, të regona se si duket Veriu. Në par aspekti, si duket natyra, vetëm situata, sepse në situatë nuk po jishëm. Gjithçka është kuriozitet për neve, sepse unë thash, na i shumë ato barikada, po në barikadat... Ato janë pak me politikë, ato barikadat, dhe unë ndoshta s'preferoj arsim për me hi atë, ajo nuk është diçka që unë... Okej, po i te kalojnë barikadat, po kalojnë ma ndej, dhe më da qysh është Veriu, qysh ti e ke po, nëse mund është një krasim mes pjesës tjetër Kosovës. Unë mendoj që krasim, or në diçka që e vrej une, krejt njerës këto kanë dëshirë të ka një jetë, një familje të mirë, një familje dhe më thonë që kanë perspektiv, që kanë shkolla, që kanë punësim, e kjo për mu është një vrejtje që e vrej gjithë Kosovë. Ose me një shumë detaje, po ashtu është. Krejt. A është vendi sigurt Kosova për ushtarët e KFOR-it, këto a njihen sigurt nëse e krasoj me vendet tjera dhe s'po du mi krasu në të shtanë këtë ras me Afganistanin, po si... Por gjithësi njën mirë këtu në Kosovë, njëmi mirë. Do me tani kemi na kofisime tonë, po për gjithësi ndihemi okej. Së është shumë rrezik shumë, por në varet cili komandante si e udhëhec ushtrinë e vetë. Nërkohë në Bondstil, pa tjetër që njëni mirë, ato se ato kryu një mini Amerikë, që mujtë me thonë me kampin Bondstil. Po. Ati ka shumë Kosovarë me sa di që punojnë. Se di. Nuk di, apo nuk do në me folë. Se di atë. Si është jeta në mbrana? S'kam pas shumë kontakt me unë e punën teme dhe kështu s'kam pas shumë kontakt. Si është jeta në Kosovë për një Kosovare që realisht mund të konsideru me huaj në këtë rast? Dhe si është jeta për mu? Për ty, po. Me folë me eksperiencën teme o kanë shumë pozitiv eksperienca. Këto jeta, do me thonë, kam mësuar shumë prej njerëzve në Kosovë dhe kam muar këtë diturime veti gjithë kënd këtë shkojnë në botë, do me thonë diturinë që kam mësu prej njerëzve këtu në Kosovë.
Edhe tradita normalisht, sepse sot kur kemi qenë aty na ke bëu hizmet. Po. Po. Por na ke treguar diçka në përvojë tonë që shqiptarët kosovarët kur kanë bënë me uniformë kanë komentuar forma të ndryshme, duke mos e ditur që ju jeni si marr vesh shqip dhe janë shqiptare. Cila ka qenë përvojë në këtë aspekt? Ka qenë shumë qesharake, kur s'kam dëgjuar ndonjë sen të më thonë keq. Ka qenë shumë qesharake, shumë raste ndryshme. Do ka komentu të më thonë lookin tem, ajo me gjatë, ajo me holl, ajo me mirë, ajo me keq, dhe u kanë qesharake diçka. Për e ki që s'ma mërvajnë që kanë thonë. Falenderit. Mirë shumë, falenderit, unë po të falenderoj shumë që ke pranu ftesën tonë, ndërkohë po informoj shikuesit sepse ne do të ndjekim në orën 8, do të ndjekim një reportazh që kemi realizuar me ushtarakën në vendin e saj në Livaç në orën 8, ndërkohë unë po të falenderoj për mundësinë që na ke dhënë edhe në Livaç, po edhe që ke ardhur këtu. Shumë falenderit për juve dhe u kanë kënaqësi për mua. Shumë falenderit. Ndërkohë të nderuar shikues, ne po kalojmë në një blok marketingu për të rikthyer më pas me një mysafir tjetër që nuk do të shkputëm nga ushtria. Në këtë rast do ta kemi zëvendësministrin e FSK-s Shamsi Veselin. U rikthyer sërish në studio për të bashkëbiseduar me zëvendësministrin e FSK-s zoti Shamsi Veseli. Zoti Veseli, mirë se erdhët në studion e Infomagazinës. Mirë se vjen. Sot kemi pasur, ose më mirë më thonë, keni pasur një mysafir të rëndësishëm që ka qenë në Kosovë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Si kaluat me të? Thënë të drejtën, vazhdimisht kemi delegacione, po sot ka qenë delegacione me nivelin shumë të lartë, që ka qenë edhe nga zoti Rasmussen. Normalisht që këto janë vizita të rregullta dhe për shkak të angazhimit të tyre, sidomos tek forit që është në misionin dhe për shkak të përkujdesit të madh, në anën tjetër edhe një prioriteti që kanë për Kosovën, kanë qenë vizita të rregullta. Mirë po, kjo është edhe një motiv shtesë edhe për shtetin e Kosovës, gjithsesi veçanti për Ministrinë e Forcës së Sigurisë Kosovës, për arsye se jep me kuptuar që do të kemi mbështetjen dhe përkrahjen çfarë ka qenë edhe më herët dhe tani do të vazhdon edhe më tutje. Ja përshtypjen që do të ketë këtë mbështetje apo vetëm e kafës së ka këtë mbështetje? Jo, realisht ne kemi mbështetje, pa dyshim se Forca e Sigurisë Kosovës prej fillimit që është një risi sa i përket rajonit, është ndërtuar duke u bazuar në standardet e NATO-s dhe nesër edhe me arë puna proceset e evolimit, FSK-ja nuk ka nevojë të bën kurfar reforme, çfarë kanë nevojë ushtritë e rajonit, ndërsa ajo mbështetje ka qenë e fuqishme, mbështetje shumë e sinqertë dhe gjithë ky sukses që është i Forcës së Sigurisë Kosovës, mund të them që pjesën e mozaikut nga qendra është edhe vetë NATO. Megjithatë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s sot tha që nuk foli nëse FSK do të qëndrohet në një ushtri të ardhshme të Kosovës. Thënë të drejtën, kjo nuk ka qenë mësiri ndoshta edhe temë e bisedës, për arsye se ky është një proces, një studim i cili është duke bërë. Jo siç është edhe opinioni i njoftuar me vendimin e qeverisë që ka qenë në vitin 2012, në veçanti me urdhën e kryeministit dhe mandej ka filluar që qysh në shkurt të vitit 2012, është krijuar një grup, një komitet drejtues, i cili mandej e ka krijuar një grup ndërministror, ku e udhëheq ministri i Forcës së Sigurisë Kosovës zoti Agim Qeku, i cili merret me studimin, analizën, rishikimin strategjik sektorit sigurisë së Kosovës për gjitha segmentet e sigurisë Kosovës. Këto nuk janë vetëm Forca e Sigurisë Kosovës, janë policia, janë doganat, agjencioni e emergjencave dhe shumë segmente tjera të sigurisë, dhe ata janë duke punuar në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar, veçanërisht me DIR-in e Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe unë shpresoj dhe besoj që brenda këtij viti do del me rekomandimet nga ky studim që është bë, dhe ato rekomandime do t'i drejtohen drejt për drejt qeverisë së kryeministri, të cilën mandej ato rekomandime do t'i zbërthejnë dhe me siguri që do t'i plasojnë në ndërtimin e infrastrukturës së re ligjore dhe në procesin e evolimit. Padyshim që ky është një proces i cili është duke shkuar. Transformim tjetër apo do të bëjë? Jam i bindur që po, gjithsesi për arsye se ky studim tash smojnë me prediku, me që s'kan dalë ende rekomandimet, çfarë do dalin edhe do të jenë shumë transparente për opinionin. Është duke bërë studimi cilat kapacitete tash i ka Kosova të sigurisë dhe tash cilat ato kapacitete i mungojnë dhe cilat do të jenë format për ndërtimin atyre kapaciteteve. Dhe në kuadër të kësaj, normalisht që do të flitet edhe për misionin e jashtëm të Forcës së Sigurisë Kosovës që do të determinon mandej në ndryshimin e strukturës, detyrave, buxhetit dhe shumë sendeve tjera. Megjithatë, Qeku para do ditë ka thënë që qershori do të jetë muaji, me sa di ka përmendur tani datë kur do dihet për të ardhmen e FSK-s
nëse do të shndrohet në ushtri apo jo? Ç'a ndodhi? Shoqëri kaloi nuk ndoshta është percepcioni ashtu se nuk besoj që ministri ka thonë ndonjë datë, se s'mund të jap datë, por megjithatë unë mendoj që është bazuar në pakun e Ahtisarit. Me pakun e Ahtisarit Forca e Sigurisë Kosovës ka qenë limitizuar për disa gjëra, për opinionin, për shembull kemi qenë të limitizuar që në krejt Kosovën kemi pas drejt i kemi vetëm 7 kazerma dhe nuk kemi pas drejt më shumë. Mandej edhe shumë gjëra tjera të çështja e kalibrit, të armatimit, të municionit edhe gjërave tjera. Kështu që ky s'ka dënë, se kështu është edhe me pakun e Ahtisarit, që parashihen që Kosova t'i ndërton dhe t'i avancon subjektet e saj të sigurisë. Dhe në favor të kësaj, normalisht që është duke punuar ky grup, që thash përpara Komiteti Drejtues për rishikimin strategjik sektorit sigurisë, dhe me rekomandimet që do dalin, normalisht që edhe do të determinon edhe për Forcën e Sigurisë Kosovës. Mirë po, du ta bëm shumë qartë, ta theksoj në emisionin tuaj të nderuar që asnjë vendim unilateral nuk do t'jetë nga as Ministria Forcës Sigurisë Kosovës, as nga qeveria sa i përket statusit e Forcës Sigurisë Kosovës, dhe normalisht që kjo do t'jetë në harmoni dhe në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar. Asgjë nuk është kundër ligjit, as kundër kushtetutës, as kundër ligjit që e parashef Forcës Sigurisë Kosovës, pas të pakut të Ahtisarit, i cili ka parapat që Kosova brenda 5 viteve do t'i avanson këto segmentet e sigurisë, ku do t'i merë edhe disa kompetenca shtesë. Fish një përfaqësues ndërkombëtar që ke sot sekretari NATO-s, nuk dha sinjale shumë të mira për FSK-n, duke thënë që nuk mund të them nëse ai do të jetë ushtri e ardhshme e Kosovës. Unë them drejtën, nuk ka qenë kjo temë e diskutimit për arsye se po them kanë qenë të natyrës krejt tjetër, ndoshta vizita që mirë po jam i bindur që sa i përket edhe vizitës kur e ka bërë ministri në Bruksel, zoti Agim Çeku, madje edhe kryeministri që ishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tash takimin që ka qenë, që është biseduar edhe ky segment. Mos harrojmë në diçka që ne jemi të prit miratimin e deklarimit kapaciteteve plota operacionale, që Forca e Sigurisë Kosovës jo që i ka përmbush, po i ka tejkaluar dhe e ka dëshmuar me shumë gjëra dhe hiç më larg ishim në ushtrimin në centrin stërvitore në Krivollak, në Macedoni. Çfarë kupton kjo kur i përmbush këto kapacitete? Çfarë duhet më bëj me FSK-n kur përmbushen këto kapacitete? Miratimi i deklarimi i miratimet kapaciteteve plota operacionale na hap rrugë që ta ndërtojmë një partneritet të ri dhe në anën tjetër që të krijohet një raport krejt më ndryshe dhe në anën tjetër po ashtu është një gjë shtesë se Forca e Sigurisë Kosovës do të ketë mundësi, domethënë që të avancohet dhe do të bisedohet drejt procesit të evolimit të më të tjeshëm. Normalisht me këtë nuk do të më nënkuptu që deklarimi kapaciteteve plota operacionale do të thotë më që FSK-ja u bë ushtri, por hap rrugën drejt evolimit të saj, që në një kohë të caktuar, që në një moment të caktuar që unë besoj nuk do të jetë shumë i gjatë, kur do të evolon Forca e Sigurisë Kosovës dhe do të ketë tipare çfarë i kanë edhe këto të rajonit. Mirë, po në momentin kur bëhet ushtri, Forca e Sigurisë së Kosovës, shpresojmë shpejt, nuk do të ketë mundësi të shkojë në veri të Mitrovicës. Të them të drejtën, këto pak është një percepcion që është krijuar, nuk besoj që është krejt ashtu blok siç flitet ose është krijohet percepcioni, po normalisht që Forca e Sigurisë Kosovës thash edhe parë asnjë veprim, as deri tani nuk e ka marrë as qeveria, veçanti po flas për Ministrinë e Forcës së Sigurisë ku jam aty, nuk do të lëviz pa miratimin dhe marrëveshjen e NATO-s në këtë rast me KFOR-in, i cili faktikisht është rolin çfarë ka dhe e ka faktikisht thjesht amandamentimin edhe them ndoshta edhe synimin çfarë e ka për mbrojtjen e sigurisë. Forca e Sigurisë Kosovës do të ta them shumë qartë për opinionin, gjithmonë ka treguar se ka qenë faktor stabiliteti, nuk ka qenë fare faktor destabiliteti, e kemi dëshmuar ka herë që ka qenë në shërbim të gjithë qytetarëve pa dallim etnie, pa dallim feje, dhe në anën tjetër kemi ndoshta jo pa dallim regioni, për shembull Verit Mitrovicës nuk keni në region normalisht për shkak të situatës, po them dhe situata ne nuk dëshirojmë faktikisht që të kontribuojmë në situatën edhe ashtu pak që ka qenë e brisht edhe jashtë kontrollit për disa gjëra, sidomos të krimit të organizuar atje dhe grupeve dhe strukturave paralele. Mirë po, unë jam i bindur që në tarmen, kur do të vlerësohet në situatat të caktura, kur do të vlerëson edhe faktorin ndërkombëtar dhe qeveria, absolutisht që me marrëveshjen që do të respektohet, do të bëhen edhe proceset e evoluimit edhe të Forcës së Sigurisë Kosovës. Kur do të jetë ky deadline që do të vlerësohet puna e FSK-s?
Kur është ajo kuha që Unë thash, unë jam i bindur që brenda këtire viti gjithsesi do del ky komitet drejtues, gjithsesht grupi ndërministror për rishikimin strategjik sektorit sigurisë. Nuk mund të flas me datë, nuk mund të flas me muj, se nuk jam i thirrur dhe ende nuk dihet, t'ju them sinqerisht data. Mirë, po unë jam i bindur që brenda këtij viti do dalin gjithsesi rekomandimet. Ndoshta mund të jetë edhe në vjesht të këtij viti, ndoshta edhe do të jetë ka fundi i vitit, por unë jam i bindur që brenda këtij vitit gjithsesi do dalin rekomandimet për cilat kapacitete ka nevojë Kosova dhe cilat janë faktorët apo rishikimi ndoshta edhe të rrezikeve eventuale që mund të ketë Kosova dhe duke krahasuar ato rrezica, cilat janë ato kapacitetet që do t'i ndërton Kosova dhe t'i ketë që në rast nevoje, domethënë që Forca Sigurisë Kosovës të jetë në shërbim të gjithë qytetarëve për sigurinë e vendit. Çfarë mungon momentalisht FSK-s nga këto kapacitete që ka nevojë Kosova? Të them të drejtën, normalisht që Forca Sigurisë Kosovës deri tash ka arrit shumë suksese. Në anën tjetër unë thash edhe pare ushtrimi i fundit që ishte në Krivollak, tash muajin e kaluar, ka fundi muajit kaluar me 21 qershor, ka marrë pjesë në ushtrime Forca Sigurisë Kosovës me 10 kadet dhe 1 oficer, krahas gjithë ushtrive gati të rajonit, e veç atij që kanë qenë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe ka qenë një vlerësim jashtëzakonisht shumë i lartë për kadet, gjithsesi për pjesëtarët e Forcës Sigurisë Kosovës, dhe Forca Sigurisë Kosovës për momentin është në gjendje jo vetëm të konsumon paqë, po edhe të ofron dhe të kontribon në paqë, dhe unë besoj që edhe Kosova shumë shpejt me Ministrinë e Forcës Sigurisë Kosovës pa automjete, pa helikoptera, pa... Jo, realisht ato janë kapacitetet që për momentin domethënë Forca Sigurisë Kosovës i ka pas edhe të limitizuara, se me pakun atisarit ka qenë municione diçun kalibri deri në 22 mm. Në qershorin kaloi paku. Mirë, po tash unë po them, ne nuk mund të dalëm derisa del që ka mandatin, pikërisht edhe ky grup drejtues, gjithsesi ndërministror, ku do del me ato rekomandimet dhe duke bazuar në ato me vendimin e qeverisë dhe kryeministrit, mandej do të shkon procedurë që do të shkon edhe me miratimin e kuvendit me siguri shtesë, ndoshta edhe do të ndryshon edhe ndonjë amandament i kushtetutës për arsye se do të determinon rolin, statusin e Forcës Sigurisë Kosovës, strukturën, buxhetin dhe gjithë asaj, dhe normalisht që Forca Sigurisë Kosovës tash për tash është në gjendje të jap kontributin e vet, jo në vitin e parë, çfarë nën kuptohet për shembull kur do të ishte në ndonjë mision pasor, por në vitin e dytë të logjistikës gjithsesi është e gatshme, sidomos me disa segmente që është kërkim shpëtimi, logjistika, shëndetësia, është në gjendje jashtëzakonisht shumë të zhvilluar dhe të evoluar, po në anën tjetër ne jemi edhe tu i përgatit kuadrin, kemi edhe oficerë që kanë kryer tash edhe akademinë shtabore, tash i kemi 2 që kanë qenë jashtëzakonisht shumë të suksesshëm, 2 nën kolonel që Gzim Metaj dhe Agron Bajrami. Në anën tjetër kemi edhe kadet që janë femra që janë treguar më të suksesshme në Shtetet e Britanisë, gjithsesi në Britanisë. Prezenca është njëri prej standardeve, faktikisht edhe kjo është pyetje shumë e rëndësishme për Forcën e Sigurisë Kosovës. Normalisht nëse i krahasojmë rajonin dhe i krahasojmë edhe jashtë rajonit, për shembull po e marr vetëm një shembull për opinionin, Spanja i ka dikon 5% që i kanë qiznisë femërore, ndërsa në Forca e Sigurisë Kosovës, nëse flasëm për Forcën e Sigurisë Kosovës në uniform, është dikon 8.2, që është domethënë jashtëzakonisht nivel shumë i kënaqshëm, dhe për rajonin është i vetë. Mirë, po është edhe një çështje tjetër. Jo, jemi aty se edhe Britania e Madhe, Gjermania, Suedia i afrohen dhe janë edhe pak më lart. Mirë, po ne nuk kemi një vit kuqe që do t'i vëmë. Nëse flasëm për Ministrinë e Forcës Sigurisë Kosovës, atëherë përqindja është shumë më e lartë, dikon është 32-3% që është prezenca e gjinisë femërore. Sa për këtë komunitetet dhe minoritetet që për neve është shumë e rëndësishme, edhe aty jemi në një përqindje jashtëzakonisht të mirë, dikon sin me edhe aty 8.2%, që bojnë pjesë komunitetet. Në veçanti na ka gëzuar fakti shumë në fushatën e fundit që ka qenë një numër goxha i lartë i komunitetit serb që është lajmëruar, dhe kjo t'jep me kuptu edhe një diçka që më në fund edhe pjesëtarët e minoritetit serb që janë në Kosovë kanë filluar ta kanë një besim në FSK. Edhe ashtu strukturat e nalta të Ministrisë FSK-s kemi
zëvendës ministrin Filipović, më sa kuptoj? Po, është faktikisht edhe një pjesë të kabinetit të ministrit, ku është edhe zëvendës ministri dhe është pjesë të po ashtu edhe 4 pjesëtar tjerë që janë të minoritetit serb, që janë të integruar në kuadër të Ministrisë Forcës Sigurisë Kosovës dhe normalisht edhe pjesëtar tjerë. Po thëmë, dikun janë lajmëruar 69 serb në këtë fushatën e fundit që ishte, 68 mashke në femën, që është një numër goxha i madh dhe ka qenë një farforme edhe për të mirë, edhe për faktorin ndërkombëtar, përgjigjja e kësaj ftese ndaj pjesëtarëve të minoritetit serb. Edhe kur jemi te minoriteti serb dhe të zëvendës ministri Filipović është akuzuar sepse ka dërguar informacione në Serbi për FSK-n. A keni marrë masa ju kundër ndaj zëvendës ministrit FSK-s? T'ju them të drejtën, deri tash ndoshta nuk e kam pas mundësinë edhe kolegët që nuk e nga Ministria e Forcës së Sigurisë Kosovës deklarimin publik, por të them të drejtën ngritja e Alma Lamës, deputetës në Parlamentin e Kosovës, ka qenë me një gjysmë informacion që ka qenë ajo. Cili është informacioni sakt? Informacioni sakt është që zoti Filipović në atë periudhë kohore kur ka ngrit deputetja Alma Lama, nuk ka qenë fare në funksion të zëvendës ministrit në Ministrinë e Forcës Sigurisë. Kemi fjalën për shkurtën e vitit 2011, kur kryetari i Partisë Socialdemokrate në atë periudhë kohore se tash e ka ndruar emrin Sasha Gjokici, i cili është deputet në Parlamentin e Kosovës, e ka plasuar një lloj informacioni të tillë dhe normalisht që ai informacion andej kur është hap një email, gjithsesi ka ardhur një vizitë në Ministrinë e Forcës Sigurisë Kosovës dhe me siguri ka hap kompjuterin e zotit Filipović dhe aty mandej serverit të na se janë masat mbrojtëse, normalisht që e ka harujt faktikisht edhe PIN kodin gjithsesi e pasportin e tina dhe amandej unë kuptu që ai ka plasuar. Për ndryshe kanë qenë organet relevante, e kanë analizuar, e kanë studiuar dhe e kanë pasur që nuk janë disa të dhëna për arsye që e rrezikojnë thjesht as integritetin, as sovranitetin. Por kanë qenë disa të dhëna që kanë qenë disa të dhëna të cilat, ju them të drejtën, zoti Arsim gjenden edhe në faqen zyrtare të Ministrisë Forcës Sigurisë Kosovës, kanë qenë disa të dhëna se cili batalion për reagimin e shpejt gjendet në Mitrovic, ku faktikisht ka edhe gabime se në Pej nuk kemi, përkundrazi është në Istag, domethënë në Gjilan dhe në Mitrovic, mandej ka qenë numri i pjesëtarëve që ka qenë dhe ka qenë edhe Për ato janë informacionet që ju i keni gjetë që ai ka dorëzuar, po ndoshta ju nuk dini për shumë tjera që ai ka dërguar. Thëmë të drejten, nuk po du me amnistu, as me thonë që ato informacionet që i ka quar e janë të natyrës mirë. Mirë po, nuk kemi të bëjmë... A keni kërkuar përgjegjësi nga zëvendës ministri? Jo, realisht, thashtë edhe njerë, nuk i ka dërguar zëvendës ministri. Zoti Filipović? Zoti Filipović, po thamë është për folë se nuk i ka dërguar Zoti Filipović. Edhe njerë për tërheki paralelin dhe për thamë shumë qartë për opinionin. E ka dërguar kryetari i partisë tina, që është pjesë e koalicionit, që tash nga vija politike është emëruar Zoti Filipović. Ato i ka dërguar Sasha Gjokić. Mirë, shumë faleminderit shumë që ki. Shikues të nderuar, këto po japim fund edhe për sot emisionin të Infomagazin. Do të shihemi, ju thash edhe në orën 20 me informacione tjera, ndërkohë shihemi nesër. Faleminderit që na ndoqët.